Këngëtarja e njohur Billie Eilish së fundmi një intervistë ka treguar se ka një pëlqim për femrat, por ndihet e friksuar nga prania e tyre. 21 vjeçari e cila në maj dha fund lidhjes me Jess Rutherford, tregoi më shumë për seksualitetin e saj, imazhin e trupit dhe pse nuk është ndier kurrë dëshirueshme. Kam lidhje të thellë me gratë në jetën time, miqt dhe familjen. Unë jam e tërhequr fizikisht prej tyre, por unë jam gjithashtu shumë e friksuar nga bukuria dhe prania e tyre, tha artistja. Ndërsa shtoj nuk jam ndier kurrë si grua, të jem e sinqert me ju, nuk jam ndier kurrë dëshirueshme, nuk jam ndier kurrë femërore, më duhet të bind vendin si jam një vajzë e bukur. Unë identifikohem si ai ose ajo dhe gjërat e tilla, por kurrë nuk jam ndier vërtet si një zonjë. Ajo përpiqet të jetë më të vërtet ndryshe nga shumë njerëz dhe vishet e kundërta me atë që veshin të tjerët, duke synuar të duket e paharrueshme. Tha ajo që u dëshmoi njerëzve se është më rëndësishme se sa mendojnë ata dhe i pëlqen të jetë një lloj friksuese, kështu që njerëzit do ta dëgjojnë. Në vitin 2019 e deklaroi me kalimin e kohës është bërë një gjë. Billie Eilish, vajza rrëgjethëse, e çuditshme, e frikshme dhe kjo nuk më pëlqen. Është e çal, thjesht nuk dua të qëndroj një gjë. Edona James është një ndër konkurrentët e Big Brother VIP më të pëlqyera nga publiku shqiptar dhe jo vetëm. Së fundmi ajo ka thyer rekordin për sa i përket hashtagut në TikTok, duke arritur 200 milion klikime me emrin e saj për vetëm 20 ditë. Mirëpo nëna e saj ka treguar për herë të parë në privë se cili ka qenë personi që e ka mbështetur më shumë Edonën për të bërë pjesë e këtij reality show. Është shumë e vërtetë, Edona më mori në telefon dhe më tregoi që ka marrë një ftesë për Big Brother VIP Kosova dhe tha se nuk dija të shkoj apo të mos shkoj. Unë i thash Edonës, po shko, ti ke qenë dhe në emisionet e Gjermanisë dhe e di që Adel, le të shohë njerëzit si ka qenë puna jote dhe si është deri sot, tha ajo. Nëna saj tregon që vëllai Edonës kishte menduar që pjesëmarrjen e saj në Big Brother VIP nuk është një ide e mirë pasi mendonte që populli shqiptar do ta paragjykonin. Djali tha që nuk e di nën. Po apo jo, sepse populli shqiptar ndoshta e paragjykon shumë Edonën dhe nuk është mirë për të. Më tha mendo mirë mami, a duhet të shkoj apo jo, dhe i thash pse të mos shkoj. Edona mundet që të shkoj dhe është një person që ja ka dalë të gjithave dhe mendoj që edhe në Kosovë do të ketë probleme. Tani ka ndërruar mendim dhe mbështet atë dhe e shikon që çdo ditë kur ka kohë të lirë. Nga ana tjetër, për sa i përket konkurrenteve që e prokrajnë të bie në këtë eksperiencë, ajo tha që të janë këngëtarë Njor Blerë Muarremi, Albi dhe Lumbardhi. Albi, Blerë dhe Lumbardhi din që të merren me Edonën, më duket se shumë nuk e përkrahin dhe nuk janë shumë të sinqertë me të, tha nëna konkurrentës.